Én bara slúsa hann í fakt, tjú. Jöðu þær perandaríja að smána kafra nú. Tjú stinn er zhvillimi të nacionalizmi të shqiptar, jöðu þær. Ka pos periúda, por ka pos edhe periúda kur perandaríja að smána e ka leju konsolidimin dhe organizimin e shqiptarve saj përket aspektit nacional kombëtar edhe shqiptar dhe këtë shpesh herë si kundër përgjigje e ka bën ndaj nacionalizmit serboslav. Pastaj kem parasysh faktin se para se më shpall pavarësia e Shqipërisë në 28 ndonë në vitin 1912 apo. Afër një viti më përpara krer të shquar shqiptar, përfshin Jelis Melqimalin edhe Hasan Prishtinën, jënë të bu dhe aty e kanë marrë vendimin për shpallin e pavarësis pas një viti gati, në vitin 1912. Po ashtu, Komiteti Stambollit, Lider Shqiptare Prizrenit, që është si njëra ndër organizatat më rëndësishme, politike dhe ushtarake në historinë e kombit shqiptar, gjitha këto kur janë formu ende shqiptarët edhe organizatorët e këtyre lëvizjeve, gjithë shqiptare kanë qenë në pushtimin dhe në sundimin e Osmanëve. Prandaj kjo është diçka që ka shumë bëhet fshehtë pej pushtetarëve, sultanëve, perandorëve osmanë, sepse na e dim se ajo perandori ka qenë shumë e zhvilluar, shumë efikase. Po, thamë se në periudat më vëndshme nuk është se e ka majtë atë qëndrimin islam fetar edhe ka udhëheq me te, dhe kjo është ndoshtë edhe arsyeja në fond që qëjtë deri te rënja dhe shpartallimi i kësaj, pra i periudat.